Apo e takon, ke përshtypjen se po flet me një shkencëtar, por ai është ende vetëm një nxënës bursist me inteligjencë prej 145 IQ. Në botë, të rallë janë personat të cilët pëlqejnë matematikën, edhe më të pak të ata që e njojnë si profesion, por në mesin e këti numri është një djalosh 17 vjeqar, nga qyteti i Vitiz. Matematika mua më ka pëlqyer shpif mirish, kështu. Por kur më ka pëlqyer kur ja ka filluar më pëlqyer më shumë është kur e kam hyrë në kamp të atomit, edhe kam marrë ligjërata matematikës. Atëherë kam pasur një matematikë që më ndryshe se kjo matematika në shkollë, edhe është vërtet atraktive. Se qysh në vegjeli i pëlqenin numrat shumë shifror, e kujtojnë me emocion edhe baba i ti. Dioni ka qenë pak i veçanë këtë drejtim, sepse edhe si fëmi, lojnët cilat i ka pëlqy, kanë qenë enigmatikin këtë drejtim, dhe kështu që me të fillu shkollën, u vreta i talenti i ti për matematikë, deri dikun në klasën e 5 e unë vetë këmë qenë, këmë dhanë mësin matematikë, e këmë vrejtë që nuk ka nevoj të ndimën shumë, dhe është kur ka dalë në klasën e 6-7, ka fillu më ma kalu edhe mua në këtë dritë. Ato detyrat e thjeshta nuk i bënin përshtypje as në fëmiri, por aq më pak tani. Zakonisht detyra me vestira ma interesant se detyra e letë, sepse ka më shumë kontekst, më shumë e sofistikume dhe ka gjështë ndërtu me ma specialistë një detyra. I impresionuar me talentin e Dionit, është edhe profesori Amerikan i matematikës. Ka 7 vite që jap mësim në Kosovë dhe për kaq kohë që unë jam mësimdhënës, ende nuk e kam takuar dikë si Dioni. Ai është i shkëlqyer dhe duke parë student që mund të bëjnë aq siç e bën Dioni në matematikë, mua si profesor thjesht më emocionon. Ai ndal me të tjerët njohuritë e tij dhe është i gatshëm që gjithmonë të sfidohet me detyra të reja në matematikë. Ai madje mund të ngritet dhe të marrë rolin tim në klasë. I përfshirë në institutin Atom dhe në shëqatën e matematicianëve, pjesëmarrjet në gara ishin të shumta, ashtu si që ishin edhe fitoret. Jënë konë gore në por, jënë konë klasë 9, që duke më konë një ndoshta 14 ose 15 vjeqë, edhe atëherë këmë qenë në që quet në gara të OMK-jës, që në Olimpiada Matematikës Kosovës, ose gara këmëtare matematikës në Kosovë, edhe pas taj kom fitu venin e parë. Dhe kështu kush ka kalu pas venet e para gjitho klase, në me kë kanë shku të përgjithë në TST, Team Selection Test, për mu zgjithë për IMO, kush da shkaj. Së tas të jumë ka në me këja e si vjetëme që kom dali parë në Kosovë, edhe kom kalu në Team Selection Test dhe kom kalu edhe atë testin. Ku zgjedhën 6 venda që do të reprezentojnë Kosovën në IMO, International Mathematical Olympiad. Je plëndë në gjuhës Shqipe, ama për Dionin ka diçka interesante për të na treguar. Knaqësi me pas Dionin në orë të gjuhës Shqipe, por një talent i pafam në matematikë. Gjatë përthuise të në orës, Dionin më kërkon fletat bardha për më shtru matematikë. Edhe në tjerë të vazhdojmë njësin si mora, apo përsëritje që adhë që kemi gjatë orës mësimit. Pytjet që i parashtroj, para gjithë nëzansave tjerë klasës, përgjigjen ma të sakte marë për Dionit. Edhe pse në përshtypjen e parë Dioni duke që nuk është rëndëgju fare, është u marrë me problemet matematikore u shtranë. Edhe kjo më knaqë shumë, edhe nuk i paragjikoj asë njëherë që Dioni duhet vetëm e qëndru për para, me më dëgju, me më përqil, pse më knaqë ai përgjigja edhe koncentrimi ti dy fesh që e ka gjatë orës, që rralë kush e ka.
ka diçka që e tërheq më shumë tek matematika. Ndaj edhe studimet në këtë lëmi, thot se me pa tjetër do t'i vazhdoj, por diku jashtë shtetit. Vetë efekti problem solving që është më pëlqen më së shumëti, është diçka, sëndi që e veçën matematikën prej gjithë qkaja, edhe është qka bënd të vlejë.